dy helikopter britanik që në mënyrë simbolike fluturuan gjatë paradites mbi sheshin Skënderbej, duke bërë kureshtar dhe qytetarët e rastësishëm të ndodhur atje. Për te simbolikës, ka një arsye të fluturimit të tyre. 2024 shënon 15 vjetorin e antarësimit të Shqipërisë në NATO, ku bashkëpunimi me Britaninë e Madhe konsiderohet i shkëlqyer në fushën e mbrojtjes. Ilir Xhebexhia, komandanti forcës toksore, tha se për gjatë këtij viti do të zhvillohet stërvitja në shkallë të gjerë e quajtur si Auster Ulf 24. Do jetë një përvjetor që do të bëhet një display ku forcat armatosa do shpalosin të gjitha rritjet që kanë bërë gjatë këtyre 15 vjetëve, të se planifikuar stërvitja me forca speciale, të cilat ne kemi bërë dhe një binjakzim forca speciale me Rangerët e Britanisë Madhe dhe jemi duke stërvitur të gjithë së bashku. Stërvitja do të vazhdoj në dy seanca. Faza parë do të jetë në Zallherë, ku edhe janë të dislokuar forca speciale dhe faza dytë do të jetë në Britaninë e Madhe. Për Sam Stephens, komandanti Task Forces trupat amfibe, Shqipëria është jo vetëm aleat e palëkundur, por dhe një forcë rëndësishme për paqen dhe stabilitetin në rajon. Grupi jugor i reagimit bregdetar të Mbretërisë së Bashkuar mbriti këtë javë në Shqipëri. Ky grup përbëhet nga dy anije ndihmëse të flotës mbretërore, tre helikopter Merlin dhe një kontingjent komandosh të marinësave mbretërorë.